Mirëdita të nderuar bashkëkaldetar, ju përshëndesim nga studioja e televizionit Kultura Shqiptare. Pra, në një farë mënyre ne kemi trokitur
bukur në zemrën e publiku. Dhe kuptohet kur troket bukur dhe publiku e hap zemrën dhe e mban artistin atje. Por ne trokit e ju duar trokit, ne trokit e ju duar trokit si kur nuk shkon. Vetëm e duar trokitje për shembull në koncertet që jepim në Shqipërinë, në Pallatin e Sportit Partizani, ku shoja në shtëpi, thoshja grua s'kam sjell duar trokitje të nxehta sa po mbin edhe rrobat e erlesë djegur, do të thonë. Po thoshe, po çfarë sonë se duar trokitje nuk janë në kalamaj. Po mirë thoshe. Duar trokitje, po janë duar trokitje të mira. Me një fjalë. Faleminderit. Do më dhe përvec duar trokitjeve si gjithë të tjerët edhe artistët duam edhe një tjetër edhe ajo me duar është fër trokitje, fër trokitje. Se me nëve mëndë dhe ju atje ku punoni, mas 8 orve pun apo 10 orve pun, të vitë bosi edhe të thotë bravo, ju lëndë, shumë mirë, qa të thoni ju me? Sigurisht do kërkoni fër trokitje. Nesë, tani, duke falenderuar edhe zotrin, domthonë stafin e televizionit, të cilit kanë 15 vjetorit, unë jam ullur aty një tavolinë me dy regjizorë, me të madhin regjizorin e skenës dhe teatrit, shqiptar Piromanin.